Të ndërruar shikues në këtë hapësirë të intervistës, do të ndalemi kryesisht në zhvillimet politike në vend së fundmi, do të diskutojmë gjërësisht në përmjet një analize të gjithë kësaj situate me Blendi Kajsiu. Mirë mbrëma, faleminderit profesor për kohën tuaj. Mirë mbrëma, faleminderit për ftesën. Ka çështje pafund në fakt, të cilat duket sikur lidhen me njëra tjetrën, por po aq edhe janë larg njëra tjetrës. Do doja të merrnim pak me radhë ndoshta shkak pasojë atë çfarë ndodh tek Partia Demokratike. Për shkak të vendimit të shpalljes non grata nga SBA, u mor një vendim nga ana e zotit Basha për të përjashtuar zotin Berisha, së fundmi ka nisur kështu foltoren e tij me akuza të shumta ndaj zotit Basha. Si e shihni këtë tension të krijuar mes tyre? Tensioni është i kuptueshëm. Problemi me këtë tension është që të dyja palët refuzojnë të thojnë të vërtetat plota, duke thënë se cila palë themi i gënjeshtrat e saj. Nga njëra anë kemi lëvizjen e Zotit Berisha që flet për demokraci, flet për sovranitetin e Partisë Demokratike, kur në fakt ka në bazë të saj thjesht interesin personal për të përdorur Partinë Demokratike si mbrojtje ndaj Shteteve të Bashkuara. Dhe në rastin konkret ai kritikon edhe kryetarin aktual Ulzim Basha, të cilin ai e mbështeti, e vuri në krye të PD-s, sikurse po tregon dhe mbështetja që ai ka brenda PD-s, pra që Basha nuk mund të ishte rizgjedhur kryetar pa mbështetjen e tij. Dhe është një lëvizje që ndonë se flet në emër të demokracisë, nuk ka lidhje fare me demokracinë, ka lidhje thjesht me interesat ngushtat personale të zotit Berisha, që është gati ta çojë në shkatrim Partinë Demokratike në funksion të interesit të tij. Edhe ata që e mbështesin zotin Berisha nuk janë sinqertë, sepse ndonë se thonë që mbështesin demokracinë dhe zotin Berisha, në fakt duan ta përdorin zotin Berisha për të rrëzuar zotin Lulzim Basha, dhe ndjen të paafta, bëjnë këtë vetë dhe kështu përdorin zotin Berisha, edhe pse din që me zotin Berisha në krye të PD-s, opozita e Partisë Demokratike nuk ka shansë të rikthehet në pushtet. Nga ana tjetër kemi zotin Basha, i cili është i paqartë, inkoherent, që nga mënyra se si e përjashtoi zotin Berisha deri tek mënyra se si po e menaxhon situatën, duke filluar me deklarata jashtëzakonisht papranueshme politikisht dhe pa logjik, të tipit që nuk mblidhet kuvendi, nuk bëjmë kongres, nuk bëjmë takime me antarësinë, që janë të çuditshme kur vijnë nga një kryetar partie që duket se ka frikë nga antarësia ose nuk mblidhet në forume. Ndërkohë që janë forumet e partisë vendi më i domosdoshëm dhe më demokratik, dhe ku zgjidhen me votë debatet dhe krizat nëpërmjet diskutimit dhe debatit të hapur. Dhe ky deformimi brendshëm i PD-s, pra PD-ja është një parti që i ka shpallur luftë të vërtetës, ku e vërteta nuk mbin, dhe krijon deformime nga të gjitha palët. Pra asnjëra palë nuk është e vërtetë në betejën e saj, çka qytetarët shqiptarë shikojnë dhe e largon opozitën jo vetëm nga qytetarët, por deformon dhe procesin politik, sepse ky proces zhvendoset në parlament. Pra, zoti Basha, dhe shaj që thoni ju që gjërë janë të ndërlidhura. Kriza e brendshme e opozitës prodhon këtë deformimin politik, ku debatet që zoti Basha duhet i bënte brenda Partisë Demokratike, i bën në parlament. Dhe shpesh e dëgjojmë në parlament duke shpallur strategjitë e reja të Partisë Demokratike, duke kërkuar falje për gabimet që ka bërë në Partinë Demokratike, apo duke propozuar reforma kushtetuese, që shpesh më shumë se sa përmirësimin e sistemit politik përdoren për të krijuar diferencën me zotin Berisha dhe me zotin Ram. E qartë, mirë, ju thatë, i marim një nga një gjitha, në fakt këto që ju përmëndët, ju thatë që me Berishën në krye të Partisë Demokratike, pra me rikthimin e Berishës në krye të Partisë Demokratike, kjo e fundit nuk do ketë shansë që të vi në pushtet, të kthehet në pushtet. Pse? Po, është një pyetje që përgjendim gjithë, e dini ju, e di dhe unë, e di dhe zoti Berisha, e di dhe ata që mbështesin zoti Berisha. Të imaginosh që në vitin 2025, Partia Demokratike i propozon shqiptarve si kryeministër zotin Sali Berisha, sepse kryetari partisë është automatikisht kryeministër, edhe në qofë se mëron dikë tjetër si kryeministër, është ai kryeministër real.
Imaginoni tani këtë do zgjedhin shqiptarët midis Zotit Berisha dhe Zotit Rama në vitin 2025. Ndërkohë që Zoti Berisha përveç disa avantazhit të ngarkesës së tij politike, korruptive, biologjike, ka dhe ngarkesën e të qenurit persona non grata nga Shtetet e Bashkuara. Pra, këtë do zgjidhin shqiptarët midis Zotit Rama dhe Zotit Berisha, duke ditur që shqiptarët janë pakënaqur me qeverisjen e Zotit Rama. Pra, ka pakënaqësi të thellë me mënyrën se si qeveri Zoti Rama, mënyrën arrogante, jo transparente të gjitha. Me gjitha to, midis këtyre të dyve, pa tjetër që shqiptarët do zgjidhin Zotin Rama. Pse them që do zgjidhin Zotin Rama? Sepse kanë bërë këtë zgjedhje prekosh. Zoti Berisha humbi në 2013, rënd, kundër Zotit Rama. Zoti Berisha ka humbur edhe në 2017, kundër Zotit Rama, sepse në 2017 është qartë që shqiptarët nuk votuan thjesht për Bashën, votuan edhe për Berish. Zoti Berisha ka humbur edhe në vitin 2021 me 25 prill, kur përsëri opozita me Zotin Berisha në qoshe humbi. Pra, nëse Zoti Berisha nuk ka fituar në 2013, nuk ka fituar në 2017, nuk ka fituar në 2021, kur ka qenë realisht në krye të PD-s, përse do fitojë në vitin 2025? Pra, kush do të jetë lufta ose motoja politike e opozitës me Zotin Berisha në krye për t'i bindur shqiptarët që është alternativ demokratik, alternativ qeverise. Me gjitha të, kjo fatur i atakohet më së shumti Zotit Basha, duke qënë se de facto apo de jure, kjo pastaj ha tjetër diskutim, a i ka qënë në krye të Partisë Demokratike, pak nga 2013 a dhe më tani. Po e vërtet, keni shumë drejt, po kjo është kontradikta dhe gënjeshtra radhës. Pra, të gjitha palët në PD janë ndërthurë në aq shumë gënjeshtra dhe kontradikta, sa nuk arrin as ta kuptojnë, jo vetëm vërtetën, pas logjikën e thjesht. Këtë e thonë mbështetjet e Zotit Berisha. Pra, mbështetjet e Zotit Berisha thonë që Basha ishte kryetar, Berisha ishte parëndësi në PD. Një kosisht, po këta mbështetës thonë që PD jashtë me Berishën. Tani, o PD jashtë me Berishën, o Basha ishte kryetar. Të dyja nuk mund të jenë vërtet. Pra, se këta nga njëra anë thonë që ne votuam Bashën, thjesht sepse donte Berisha, apo jo. Pra, ndaj kërkojnë votbesim të Bashës, teme të drejtë. U mendoj që duhet këtë votbesim, duhet këtë votime, duhet këtë diskutim. Por në qofë se ti pranon që Basha u zgjollë si kryetari PD-s prej Berishës, atër ti po pranon që Berisha ishe kryetari reali PD-s, apo jo. A nuk shkjo një logike thjesht? Pra, në qofë se ti thua që Berisha ishe kryetari real i PD-s, atër nuk mund pretendosh që ishte Basha kryetar. Pra, nëse Basha është zgjedhur pavarësisht se Berishës, prej Berishës nuk ka pse të votë besohet. Por në qofë se Basha u zgjodh prej Berishës, si që thojnë mbështetjet e Berishës, atëherë nuk mund themi që Basha pas ka qenë kryetari PD-s. Pra, forca reale PD-s ishte Berisha. Dhe Berisha ka thënë këtë haptas, a do gjuat në mbledhjet që bëri me antarët e PD-s që thoshte, ju kërkojnë ndjes sepse ju e votuat Bashën, sepse me ndonit që doja unë. A e tha këtë Berisha? Po. Qëfar do të thotë kjo? Që kryetari real ishte Berisha, dhe këte e dinim gjithë ne, e dinim analistët, e dinim gazetarët, e dinim qytetarët, ishin vetëm ata të PD-s, opozitarët që thoni që jo, nuk kemi Berishën kryetar, kemi Bashën. Të gjithë e dinim që kryetari real ishte Berisha. Atëherë, nëse kryetari real i PD-s ishte Berisha, sepse nuk u largua në 2013, pra ishte kryetari real në 2013, në 2017, në 2021, bashkë me Bashën, si sjatim të ti, dhe nëse ai nuk fitoi në këto tre palë zgjedhje, ose nuk e ndimoj Partinë Demokratike të fiton, ta pse do fitoj në 2025? Kjo është pyetje, të cilës Berishistët nuk i përgjigjen dot. E qartë, me gjitha të, a është edhe vetë Zoti Basha pa gjë, i referohem këtu pikërisht asaj që ju përmëndët me drejtë në kretë fjallës tuaj, që Zoti Basha ka gjetur një tjetër strategji të gjitha ndryshimet në Partinë Demokratike, apo qofte dhe një përgjigje në kundërshtim të asaj që farëthot Zoti Berisha në foltore, ka gjetur pikërisht seancën e parlamentit, pra parlamentin për të bërë këtë. Ndër të tjera, a i është shprehur për tre këndshin e Bermudës, në cilin bën pjesë Zoti Berisha, Presidenti Republikës Zoti Meta dhe Kryeministri Rama. Pikërisht tani pse u kujtua Zoti Basha? Pra e kishte të paqartë këtë panoramë më herët? Shiko, nëse themi që Partia Demokratike nuk ka asnjë shans të vinë në pushtet me Zotin Berisha në kryet PD-s në 2025-ën,
Kjo nuk do të thotë që Zoti Basha mund ta sjellë Partinë Demokratike në pushtet, ose që ka shanset shumëta. Shanset me Zotin Basha gjithashtu janë të pakta. Ndonëse për mendimin tim janë më të shumëta se me Zotin Berisha. Me Zotin Berisha nuk ka asnjë farë shpresë, sepse duhet kemi parasysh që me Zotin Berisha PD-ja futet në konflikt hapur me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po. Dhe ky është një problem jo thjesht gjeopolitik, është edhe problem elektoral. Është shumë vështirë për shqiptarët të votojnë një politikan që është i padëshiruar nga Shtetet e Bashkuara. Pra ky është një problem shumë themelor. Por kjo nuk do të thotë që me Zotin Basha kryetar, sidomos në mënyrën se si po kryeson Partinë Demokratike sot, PD-ja mund të vinë në pushtet në 2025. Sepse Zoti Basha po u tregon si demokratëve edhe shqiptarëve që ai nuk është i aftë të bindë partinë e tij të marrë rrugën e duhur. Dhe nëse ai është i paaftë të bindë antarësinë dhe Partinë Demokratike, që rruga e duhur është në koherencë, në harmoni me Shtetet e Bashkuara, nëse ai nuk është i aftë të mund sot Sali Berishën, një Sali Berish jo vetëm të lodhur politikisht, jo vetëm të ngarkuar politikisht, por që ka kundër dhe Shtetet e Bashkuara, atëherë si mundet ai nesër të bindë qytetarë shqiptarë që të votojnë për të dhe të mund Ramën? Pra si mundet Zoti Basha të mund Ramën në vitin 2025 si alternativë qeverisë, nëse është i paaftë të mund Zotin Berisha kur është në pikën e tij më të keqe politike përballë Shteteve të Bashkuara. Pra Zoti Basha me strategjinë që ka zgjedhur të heshtjes, të mos përballjes, të mos distancimit nga problemet reale të Partisë Demokratike, të mos thonis të disa vërtetave që i di Zoti Basha, i din demokratët, i di Zoti Berisha, i din dhe shqiptarët, ka humbur në staturën e tij si kryetar. Pra ka humbur një shans për treguar që ai mund të thotë disa të vërteta shqiptare mbi korrupsionin e Zotit Berish, mbi korrupsionin e familjes Berish. Shiko, Gërdeci, vrasja e 21 janarit, këto janë fakte publike. Ato që thotë Zoti Berisha që ku janë faktet, është qesharake, këtu i dim të gjithë, përfshirjen e djalit të Zotit Berisha në Gërdec, shpërthimin vrastar të ati skandali, mungesën e hetimit të ati skandali nga më të mdhenjë, por nësot me i madhi dhe më eksplozivi në historinë politike shqiptare, ka ndodhur si pasoj presionit të sistemi drejtësisë. Mos të harrojmë që në 21 janar është Zotit Berisha që deklaroj puç shtetit, e quajti Lavire Bulevardi krye prokurorën, pra nuk i dorëzoi gardistët a prokurorisë, pra shkelet që ka bërë Zoti Berisha. Jo vetëm përfshirjen e familjes tin afera korruptive, që janë fakte publike, por dhe shkelet dhe presioni ndaj sistemit drejtësisë janë gjitha fakte publike. Edhe analistët që sot e kritikojnë përjashtimin e Zotit Berisha, i pranojnë dhe i kanë luftuar këto fakte tjetër. Pra në momentin që Zoti Basha nuk thotë dot këto të vërteta elementare, nuk distancohet nga e kaluara ku dhe ai bëri pjesë, a i s'mund bëjt diferencën me trekëndqin e Bermudës, a ish në qendër të këti trekëndqin. E qartë, mirë, me gjitha të paralelisht me gjitha qëfarë ndodhin Partinë Demokratike dhe me foltoren, duket se Partia Demokratike dhe vetë Zoti Basha për të mënjanuar dhe shmangur disi këtë loj krizet të brëndshme, në mënyrë të vazhdueshme ka përgatitur amendamente për ndryshimet kushtetuese, paraqitur ato edhe në parlament dhe që pritet të diskutohen mes palësh dhe të arrihet një ndakordsi, por po ashtu ka propozuar edhe vettingun në politikë. Në të gjitha institucionet cilat ndodhen në Shqipëri, do duhet të nisim nga vettingu i politikës. Sa i nevojshëm është në këtë moment ky vetting? Natyrisht, jo i nevojshëm, i domosdoshëm. Gjithë jemi dakord me domosdoshmërinë. Po këtu kthehemi te pika e fillimit. Problemi kur zhvendoset lufta brenda partisë në parlament dhe deformohet parlamentarizmi dhe lufta opozitës në parlament. Sepse më duket që propozimi i Zotit Basha ndonëse është pozitiv në parim, ideja e vettingut të klasës politike është pozitive, duket se është bërë më shumë për të krijuar distancë me Zotin Rama apo me Zotin Berisha. Pra duket që Zoti Berisha thot jo, ky thot po, për të bërë distancën që unë jam pro pastërsisë, unë jam me ndërkombëtarët dhe Berisha apo Rama janë kundër. Vettingu është i domosdoshëm, por propozimi i bërjes vettingut nga spaku më duket i pa menduar mirë. Së pari duhet menduar mirë, a është e nevojshme të rishpikim institucionet apo të përdorim institucionet ekzistuese. Pra duhet kemi parasysh që ekziston institucioni i inspektoriatit të lartë të deklarimit të parësurive dhe konfliktit të interesit. Ekziston një institucion me legjislacion, me buxhet, me struktur që ka për detyrë të bëj pikërisht vettingun, që do të thotë ka për detyrë të bëj hetimin e pasurisë së politikanëve, e burimit dhe deklarimit pasurisë. Dhe ka një kryeinspektore që as nuk ja di me emrin. Pra,
e para që duhet diskutuar, a duhet përdor kjo institucion që ka kuadrin ligjor, ka kuadrin strukturor, ka stafin, a nuk do ishte ndoshta më mirë për të parë si fuqizohet kjo institucion, si japi më shumë fonde, më shumë strukturë, më shumë aftësi, dhe ndoshta spaku merr vetëm anën kriminale, sepse këtu nuk është thjesht problemi i lidhjes së politikës me krimin, që edhe për këtë ekziston ligji. Pra, krijimi i këtyre mekanizmave ekstra, si spaku, jo vetëm që mund mos të zgjidhi problemin, por dhe mund ta përkeqësoj, sepse ne tani po kërkojmë nga spaku për gjithçka. Çdo skandal korruptiv, çdo problem, Rama i thot policëve duhet çojnë në spak. Basha i thot politikanë duhet çojnë në spak. Të gjithë po shkojnë në spak, por kjo mund ta kolapsoj spak. Spaku nuk ka as strukturën, as personelin, as buxhetin për të pastruar gjithë Shqipërinë. Pra po institucionet e tjera, pra pse duhet merret spaku për shembull me hetimin e pasurive apo me deklarimin e pasurive kur ka një institucion të bërë enkas për këtë qëllim. Në këtë aspekt më duken propozime që ndonë se qëllimin mund ta kenë të mirë për pastrimin e politikës, që jemi të gjithë dakord, duken pak demagogjike në mungesën e analizës teknike e qartësisë specifike se si do bëhet ky proces. Sepse kemi parasysh që edhe vettingu i gjyqësorit është në kolaps për momentin. Janë bërë vetëm gjysma. Imagjino tani vettingun e politikanëve, sepse politikanët nuk janë vetëm parlamentin, politikanët janë dhe kryetarët e bashkive. Po. Imagjino tani parlament me kryetarët e bashkive, me kryetar komunash nëse në kanesër, imagjino se çfarë kapacitetesh ka spaku për të marrë me gjithë klasën tonë politike, që është edhe më gjerë se klasa e prokurorëve dhe e gjyqtarëve. Kështu që ne duhet së pari mësojmë nga problemet që kemi pasur me vettingun gjyqësor. Mos i mbingarkojmë institucionet, dhe së dyti të përdorim dhe të forcojmë institucionet që kemi, në qofë se qëllimi është realisht pastrimi politikës. Po, ndërsa sa i përket ndryshimeve kushtetuese, duket se ka patur ndërhyrje të copëzuara në mënyrë të vazhdueshme në kushtetut për reforma apo ligje të caktuara. Do të ishte një zgjidhje sërish ndërhyrja edhe ndryshimet në të? Do të jepte fund problemeve të krijuara deri më tani nga politika? Jo, sepse jo, deformimin e kushtetutës e ka prodhuar vetë politika. Kështu që normalisht përgjegjësinë kryesore për kushtetuta është deformuar të paktën që në 2008-ën me ndryshimin e zgjedhjes së presidentit, me prodhimin e një presidenti partijak në përmjet cilju të kap sistemi drejtësisë. Por kjo është debat i gjatë për mos të kthyer në 2008-ën, atëherë ishim edhe pjesë e Komitetit për mbrojtjen e kushtetutës, ishte Rama dhe Berisha që e bën atë, por natyrisht deformimin më fundit e bëri Rama me ndërhyrjen e tij me deputetët e listës rezervë, por këtu ka përgjegjësi dhe opozita që praktikisht parlamentin. Kështu që ndërhyrja në kushtetutë bëhet e domosdoshme për sa kohë është bërë një deformim i saj. Kështu që duhet edhe reforma territoriale, kuptohet, duhet edhe reforma e sistemit zgjedhor. Tani, do shpresonim që të bëhe një reform që mos kishte nevoj më për reform tjetër, sepse për çdo palë zgjedhje kemi reform pas reforme. Por unë mendoj që ndërhyrja në kushtetut është e domosdoshme, është e nevojshme, është dhe e logjikshme. E rëndësishme është që të bëhet jo vetëm për dy partitë kryesore, dhe ky është problemi që kemi ne me bipolarizmin, por të bëhet për këtyre mundësitë të që gjithë përfshirës të krijoj dhe mundësinë e daljes së aktorëve të tjerë, sepse ku është ngërë që ju një madhë politikë që dim të gjithë? Është që duam, s'duam, kemi o për dënë o për sënë. Dhe si bëhet kjo, kjo bëhet duke për bipolare KQZ-n, pra janë këto dy parti që kontrollojnë institucionet që bëjnë zgjedhjet, dhe duke për një sistem zgjedhor që pragun e ka dyfish për aktorët e rinj dhe ka më të ulët për këta aktorët e vjetër. Kështu që tani problemi është ku dhe si do përfaqësohen këto aktorët e rinj në këtë reform. Ka shumë shanse që tjetë një tjetër reform bipolare që do shërbej, sidomos tani i shërben Partisë Demokratike për të mbajtur monopolin opozitës, sepse çarja që ka pësuar PD-ja vën rrezik edhe rolin e saj si opozitë në të ardhmen. Dhe mund të prodhoj daljen e një force tjetër që mund ta zëvendësoj ato si opozitë. Dhe kam frikë që dhe shpresoj që nuk do ndodhë kjo, që Partia Demokratike do mendoj më shumë për të ruajtur monopolin asaj opozitar, se sa për të përmirësuar sistemin zgjedhor. Zoti Kajsiu, ju falenderoj shumë për gjithë çfarë diskutuam, ju uroj punë të mbarë në vazhdim. Faleminderit edhe juve.